Durse dhe jo vetëm është përfshirë ditët e fundit nga një val protesta qytetare, si pasoj e rritjes e çmimit të naftës që kanë dikuar edhe në shtrëntimin e produkteve të tjerë. Edhe ish deputeti Ikli Cara ka zgjedhur të bashkohet këtyre tubimeve populore. Në një intervistë për Adrenet, ai tregon se është bërë pjesë e këtyre protestave jo si politikan, por si qytetar që përballet dhe ndan të njëjtat vështirësi. Barën më të madhe duhet ta mbajë qeveria, shpjegon ai, pasi është përgjegjëse në të mirë dhe në të keq. Por në dallim nga vendet e tjera, masat në vendin tonë po ndërmerren me shumë vonesë, shprehet opozitari Cara. Këto protestat e qytetarëve që kanë ditë që kanë filluar janë protesta që normalisht të emocionojnë. Dje në protestë unë isha si qytetar i Durrësit dhe jo si politikan, ju përgjigja thirrjes së bashkëqytetarëve të mi, rinis, familjarëve, pse jo njerëzve që në këto ditë janë hallë. Duhet të thënë që dhe për treguar të vërtetën, në këto ditë në hallë nuk është se janë vetëm qytetarët, është edhe qeveria, janë dhe bizneset. Lufta në Ukrainë ka sjellë një ndryshim të situatës në mbar botën, pse jo, ndryshimet gjeopolitike kanë sjellë ndryshime edhe në ekonominë. Kudo në botë, dhe kjo do reflektohet, do ketë impakt edhe në Shqipëri, edhe në qytetin tonë. Por gjithsesi, barën më të madhe të kësaj situate duhet ta mbajë qeveria, pse është përgjegjëse pikërisht për situatë në të mirë dhe në të keq që të përgjigjet të problemeve të qytetit Durrësit dhe të mbarë Shqipërisë. Por çfarë ka ndodhur? Ndryshe nga vendet e tjera, siç vendet shqinqje ne kemi si Maqedonia, Kosova, Serbia e kudo, vendet e Ballkanit po flasin, nuk po flasim për të tjerat, masat e qeverisë janë me shumë vonesë. Ne pam që kryeministri doli vetëm mbrëm dhe sot paradite, kur propozoi një plan masash për situatën. Por është me shumë vonesë se bëhet fjalë që jemi pas 5 ditësh. Mbas 5 ditësh ku çmimet kanë psuar një ngritje të madhe, mos harrojmë që çmimet e madhave të shportës, duke filluar nga vajet 3500 lekë me radhë, por dhe nafta kanë shkuar në çmime stratosferë dhe duhet pranuar që çmimi 2700 lekë që shkoi një ditë dhe tani kuptohet që ka pasur një zbritje, është një çmim i papërballueshëm dhe kjo do impaktoj të gjithë pa përjashtim. Se nuk bëhet fjalë që impakton thjesht ato që përdorin karburantin, por kjo shkon në sistem dhe i merr të gjithë përpara kjo lloj krize. Duke nënvizuar se ky reagim nuk është një mënyrë për të sulmuar qeverinë, por duke parë si një detyrim moral dhe qytetar, ish-kreu i Partisë Demokratike të Selisë Blu Durrës shpjegon pse përgjegjësia kryesore për situatën e krijuar i takon qeverisë shqiptare. Detyrimi doganor nuk mund të merret me çmimin e bursës, sqaron ai, duke shtuar se në këtë situatë, ku po abuzohet me çmimet, detyra kryesore e qeverisë është të ketë kontroll mbi tregun. Duke plotësuar arsyetimin, pse sipas këndvështrimit të tij, qeveria Rama nuk e ka kryer detyrën. Ndërsa vlerëson si domosdoshmëri ndërhyrjet rregullatore në momente krize. Pse them që përgjegjësia kryesore e qeverisë dhe këtu me shumë realitet them që nuk dua të shfrytëzoj nga raste dhe të sulmoj qeverinë, por që të vjen duke gabimet e qeverisë këtë kam detyrim moral qytetar për të thënë çfarë gabimesh ka bërë qeveria. Dhe pa dashur kur që të marrë përsipër që të bëjë rolin e atij që thjesht kritikon politikisht dhe dua të dënoj kryeministrin Rama. Dhe do t'ju them disa element, pse jo teknik, po do mundohem t'ju them thjesht për të kuptuar pse kjo qeveri dhe ky kryeminist nuk është i vërtetë përballë qytetarëve në këtë krizë, në këtë moment vështirë. Dhe po kapim fillimisht naftën. Atëherë duhet të themi që të gjithë ne e dim, nuk ka besoj qytetar, biznes, politikan, me parti, pa parti, që nuk e din që këtë periudhë nuk ka hyrë asnjë anije me karburant në Shqipëri. Pra ato depozita që sot janë në Porto Romano apo kudo në Fier që janë me karburant, janë depozita të mbushur me karburant për para shkurtit, që do të thotë që janë marrë me një çmim burse të ulët dhe nuk ka fare rritje të çmimit të mallit SIF, si thuhet ndryshe, që është kosto i sigurojmë inseguracionin dhe fredi transporti, pra i tëra paket shpenzimesh në gjithë. Sepse vlera doganore, mbi të cilën llogaritet detyrimi doganor, është pikërisht vlera realisht e transaktuar mbi një mall, pra mbi edhe naftën. Tani dolën specialistët, por dhe kryeministri, pavarësisht se e kuptoj që nuk kupton nga kjo fushë, por po do i referohem specialistit të qeverisë kur tha që ne tha detyrimin doganor e marrim mbi
çmimin e bursës. Kjo është e gabuar sepse nuk mund të ma marrësh me çmimin e bursës aq më tepër në këtë moment sepse ne kemi një vlerë realisht doganore të reale ne kemi në magazin, pra nuk është se kemi të importuar, e kemi gjendje. Kjo çfarë ka bër? Pra, nëse dikur detyrimi doganor ishte 102 lekë, sot detyrimi doganor ka shkuar 130 lekë. Dhe kjo ka rritur, ka bërë një rritje artificiale nga 12 deri në 16 lekë vetëm të TSH-s, plus edhe shpenzimet tjera. Mos harrojmë që janë 8 taksa mbi karburantin. Duke filluar që nga aksisa, ke taksa karbonit dhe më radhë që s'dua të zgjatem. Të gjitha këto bëjnë atë që ne themi që kemi një detyrim doganor mbi karburantit, por dhe një vlerë reale të mallit. Duhet të kuptojmë që mbi 50% e këtij e kësaj vlere që ishte në treg ishte detyrim doganor. Pra nuk është çmim i rritjes së karburantit, ishte një çmim i rritjes së detyrimit që shteti i ka marrë për çdo litër. Mos harrojmë që bëhet fjalë që Çipria importon rreth 700.000 ton karburante, që do të thotë parafërsisht janë rreth 2 ton, 700 e ca mi, po themi, po janë parafërsisht 2.000 ton në ditë. Dhe në qoftë se do të bënim një për llogaritë të thjeshtë, atëherë ky 2.000 tonç në qoftë se do të rritet me 100 lekë të reja, janë afërsisht 2 milion dollarë që janë vjedhur shqiptarëve vetëm në një ditë, në 5 ditë aktuale janë rreth 10 milion dollarë të vjedhura. Kuptohet që ky 10 milion dollar, ky 10 milion dollar do impaktoj patjetër mbi ekonominë e shqiptarëve. Por kuptohet dhe me radhë në çmimet e shportës. Pra, çfarë duhet të bënte qeveria? Pikërisht atë që mundua të bënte sot. Ta që do të ngrihej një bord administrimi. Shumë mirë. Është normale që në një moment krize qeveria të marrë në dorë dhe menaxhimin e situatës, sepse mund të ketë dhe njerëz ose biznesmen tregtar abuziv në treg. Dhe kjo nuk është se s'ka ndodhur dhe për këtë unë nuk bëj me faq qeverinë, se njerëzit janë abuziv, pa ma qeveria ka detyrën kryesore që të bëj kontrole dhe mos i lejë njerëzit abuziv në treg. Dhe pikërisht këtë që bëri sot duhet ta bënte jo 5 ditë përpara, po mundësisht 3 javë përpara. Pra, ti paraprinte situatës si vendet fqinje. Sot që flasim në Maqedoni është rreth 8 dinarë, afërsisht ke 160-170 apo temi 180 lekë të reja, pra 1800 lekë nafta. Në Shqipëri 240 është sot, ka qenë 270. Pra, është shmenduri, kemi një vend fqinje dhe që është rreth 30-40% me çmim nafte më lirë se Shqipëria. Të gjitha këto them që qeveria Rama nuk ka bërë detyrën. Të thash e përsëris, nuk dua kurse si që në një moment të till të krye panik dhe si që bëri kryeministri Rama. Por të vërteta duan thënë. Prandaj mendoj që qeveria, duke filluar që ke masa e sotme, dhe në vazhdim, duhet tjetë në balë të problemeve dhe mos qahet. Pra, mos ja hulli fajnë qytetarve, apo aq më tepër të kërcenoj ato me çmimin e energjisë elektrike, apo të rritjes së taksave të tjera si shta për rritje taksës pagave. Sepse nuk po i kërkojmë që të bëjë këtë, po i themi që shkurt menaxho situatën, në qose ke pas një plan bugjetor të ardhurave, mundohet të realizosh, por jo duke rritur në mënyrë abuzive çmimin. Se po ju them që ta kuptoni të gjithë një gjë shumë të thjeshtë. Në qose për një litër naftë, është logaritur që shteti të marrë 100 lekë, nga fjedhimi vitit, nga 1 janar dhe jemi 31 dhjetor, nuk ka pse në këtë periudhë shteti të marrë 124 dhe 130. Sepse ta lej, aj sa e pati parashikuar, pra mos më thot që me që ka luft në Ukrajin, unë jua do ju marrë më shumë, sepse mund të më rritet energjia elektrike. Edhe kjo është një gënjeshtër e madhe, sepse duhet pranojmë që realisht tregu ka, nga 52 euro për megawatt ka shkuar në 550. Por, mos harrojmë që ne, viti kaluar ka qenë një viti mirë i drik, mos harrojmë që ne kemi nevojë vetëm për 25% import, pra nuk e kemi gjykët sasi që thotë për import, pra edhe këtu bën propagandë dhe demagogji, dhe mundohet që të trysnoj dhe të friksoj qytetarët. Një lider i mirë nuk i trëmb qytetarët, një lider i mirë nuk e kalon fajin të qytetarët, po e merr për si për vetë një situatë vështirë. Dhe me bizneset. Mos harrojmë që kur filloi lufta, sa ka të shkurt në Ukrajinë, për para dhe prava shumë vënde, ndërmjet tyre shumë lider botëror, ndërmjet tyre dhe Joe Biden, tha që ju drejtua gjithë korporatave, biznesët më dha, mos bërni, tha, mos jeni abuziv në këtë periudhë lufte, tha, duke rritur çmimet, tha, në kurrizë të qytetarëve.
nuk e bëri. Biles, qofse ju kujtohet, të gjithë specialistët në fillimet e veta u bazuan tek ajo që thonë që qeveria nuk ndërhyn në treg. E vërtetë që qeveria nuk duhet ndërhyr në treg, por ama në kushte normale, po në moment të krizës duhet ndërhyr që çkemë të, sepse është përgjegjësia e saj, se qeveria nuk e kemi vetëm për paratë dhe mode në Dubai apo në kudo që shkon, por e kemi të mbaj në kurriz 99% të hallat shqiptarëve se prandaj është votuar. Të thash, nuk duhet ta bëj fajtore, por që të jetë përgjegjëse, këtë e ka detyrim. Rritja e borxhit publik mbetet një shqetësim për ekonominë shqiptare, që nuk mund të rrezikohet në këtë situatë, por kanë gjithmonë një rrugë zgjidhje. Sipas ish deputetit Dursa Akçara, shkurtimi apo ngrirja e fondeve publike për projekte si velira dhe shpenzimet jo të domosdoshme për administratën janë vendimet e duhura në këtë kohë krize. Por po veprohet në një tjetër mënyrë, që ai e cilëson një vjedhje të qytetarëve në një moment krize. Ajo që ne kemi thënë ndër vite dhe këtu nuk po bëj politik. Sinqerisht, thjesht dua të tregoj fakte. Kemi 8 vite që themi që Rama ka rënduar shqiptarët me PPP-t ose me këto koncensionet. Ne dhe nuk po them që janë përmiqtë e tij, koncensionet të tëra që ka dhënë. Atëherë kuptohet që e ka rritur shumë borxhin. Borxhi siç ai pranon është afërsisht 84%, por borxhi real flitet që ka kaluar 100%. Çi do të thotë? FMN-ja dhe të gjithë ato që kanë dhënë kredi për qeverinë shqiptare, kuptohet që bëjnë presion. Viti që kaluam nuk është se ishte një vit shumë i mirë buxhetor, dhe kuptohet që FMN-ja dhe gjithë organizmet ndërkombëtar financiar bëjnë presion. Dhe unë kuptoj presionin që qeveria Rama ka, po kjo nuk do të thotë kurse si që ti të abuzosh, sepse në moment të lufte, kuptohet që borxhin nuk duhet arrisësh, por ama e ke edhe një shpëtim tjetër. Për shembull, mund të më shpjegojë dikush dhe me që jemi në Durrës do përmend disa shpenzime që lidhen. Mund të shpjegojë dikush pse 1.7 miliarda më shumë lek duhet shkojnë për velierën, për hekra dhe beton në këtë periull kur ne kemi kaq halle? A mund të më shpjegojë dikush pse shpenzimet në port apo kudo ke institucionet bëjnë shpenzime luksi për zyra në këtë moment? A mundet qeveria që ti bëj blok këtyre shpenzimeve, se shpenzime për investime luksi në këtë moment janë absurde, janë do të thuaj kriminale, sepse është njësoj si një familje në një shtëpi kur nuk kemi bukë, ne të kemi mendje të ndrojmë televizorin, karriket dhe mobilet. Ky është abuzim me paratë dhe kjo ka vetëm një qëllim, që të abuzosh me paratë publike, ti vjedhësh ato, të zhvasësh qytetarët në një moment krize. A është çelësi i zgjidhjes së situatës ulja e çmimit të naftës? Kjo është njëra nga zgjidhjet për përgjigjet Cara, duke shtuar se në këtë moment duhet ndërhyr edhe te mallrat e shportit. Rama do të mbaj përgjegjësi nëse kriza thellohet, deklaron ai. Kjo është njëra nga elementët, sepse po ju them që ne folim për naftën. Dhe bëm mirë sepse është një nga artikujt kryesor që impakton shumë kudo, dhe fakti që qytetarët janë ngritur kudo rinia, pra gjithë Shqipëria dhe më ka bërë përshtypje që këtu nuk bëhet më fjalë për të majtë për djatë. Sinqerisht sot nuk po flas si një njeri që jam marrë me politikë, me një forcë, me partinë demokratike, jo, absolutisht jo. Këtu po them që ky është një moment që duhet ta kalojmë gjithë bashkë, por qeveria ka përgjegjësinë kryesore. Por mos harrojmë, kemi një numër të konsiderueshëm, bëhet fjalë që ndoshta do dali dhe shifra zyrtare që 5.5 deri në 6 dollar për frymë janë 42% e shqiptarëve, dhe kjo është shifër alarmante, se kjo nuk del për të paguar energji elektrike, ujë dhe thjesht i varfër. Realisht. Dhe kjo është kriminale. Në këtë moment duhet ndërhyrë dhe ke mallat e shportës, pikërisht për një gamë artikush të cilët janë të nevojshme për qytetarët, jo vetëm për energjinë elektrike dhe ujë që normalisht nuk duhet të rrisë kur apo dhe natën. Dhe shteti këtë mund ta bëj kollaj. Minimumi, po themi që në këtë periudhë vështirë, po zbrit pak nga ato shpenzime, siç tham, zbrit pak nga luksi, zbrit pak nga PPP-t, qoftë edhe check-up-in. Nuk ke pse ta paguash të vit, mund bësh një të rishohësh kontratat me koncesionet dhe nuk bëhet çameti se nuk fituan këto koncesione këtë vit, se janë koncesione të cilat këto shërbime nuk janë të nevojshme. Thash, bëhet fjalë që të periudhën e luftës, 3 apo 6 muaj, të jemi me këmbë në tokë. Nuk mund ta trajtojmë si vit normal dhe të vazhdojnë të gjitha normalisht dhe të vuajnë vetëm të varfit. 10 artikuj të madh të shpor, duke filluar tek vaji, mielli, dhe artikujt të tjerë, besoj që qeveria ka mundësi minimumi të bëjë të vëshën zero për këtë periudhë. Unë nuk po them ta bëj gjithë vitin, por 6 muaj nuk është tonë. Në qoftë se do të thotë dikush që kjo mund të rrezikojë zërin e të ardhurave, jo, ka gabim se është aq i vogël zëri i të ardhurave,
në krahasim me këtë që po flasim, me këto shpenzime të luksit, sa që nuk ka fare, po fare e krahasim. Pra, në këtë moment, mendoj që qeveria i ka çelësat. Puna është, do të heqit dorë nga luksi, do të heqit dorë nga përfitimet që ka ajo, së bashku me klientelën, që kemi thënë, për kaq kohësh me oligarkët e saj, po jo, besoj që duhet ta bëjmë për shqiptarët. Rama do të mbaj përgjegjësinë nëse kriza thellohet. Thash, nuk e duam qeverinë Rama vetëm për kohë luksi. Qeveria votohet dhe për kohë vështirësisht. Dhe në këtë moment kemi në vështirësi. Vështirësia nuk ka arritur, po mund të vi ajo vështirësia e madhe. Kjo krizë për mua më tepër është e impaktuar nga Afrika, që do thotë, ku unë thash që çmimi i naftës nuk ka ndryshuar nga ajo që ka hyrë, të gjithë bizneset po e llogarisin po sikur të rriten çmimet ku do ta marrin karburantin. Kjo është gjë që nuk i takon në këtë moment biznesit, i takon qeverisë së fundja. Qeveria në moment të lufte mund të hyjë dhe në marrëveshje qeveritare. Mundet që siç dëgjova sot ministrin Balluku që tha do ndalojmë eksportet, mirë bën, se nëse ne prodhojmë, do prodhonim na vet, mirë bën. Po ne kemi naftë brutë se nuk kemi përpunim. Por ama ndofta, pse jo? Mundet që të kalojmë në përpunim të naftës në vendet fqinë si Italia dhe të rikthehet nafta ose siç flitet në sistemin doganor që flitet për përpunim aktiv, që do të thotë çon mall e përpunon, e kthen dhe e fut në tregun tënd, kuptohet që kostot pastaj janë minimale sepse është një naftë të cilën e përpunim pasiv që e ke të siguruar në vend. Në përfundim, kandidati për deputet më i votuar i qarkut Durrës për zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit dhe një nga zërat më aktiv opozitar, Ingli Cara, siguron se do të jetë pjesë e çdo proteste si bashkëqytetarët e tij. Asnjë funksion politik zyrtar, thjesht jam adhuroj në një forcë politike, por jam me to si qytetar, asnjë moment thjesht si antar i partisë të cilën adhuroj. Jam thjesht si bashkëqytetar i Durrës.